Ewa ala seferin, apo është në ndonjë udhtim. Ka dalë në udhtim, është përqendrim udhtimi halal, se në udhtimin haram nuk lejohet me prish agjerime. Sepse një njeri që del në një udhtim haram, prej fillimit është në haram. Na me alejua ti me prish agjerimin, ja ndihmojmë haramin. Në këtë rast, ati nuk i lejohet prishja agjerimit, se në këtë rast bje keqpërdorimi i agjerimit, apo lehtësimi i agjerimit për të arritur qëllimin e vet në Ramazan më lart. Këtë rast themi ki obligim me agjerim, se udhtimi jot nuk është me qëllim të mirë, është me niyet keq. Shkon me bën ndonjë fitnë, ndonjë fesad, ndonjë haram, ndonjë gjunam, ndonjë kuaj diçka dushtën ndonjë krim, nuk lejohet që të prish agjerimin shkaku se udhtimi i tij nuk është i bazuar mbi udhtimi i cili është halal. Kurse udhtimet që janë për tregti, udhtimet që janë për ndonjë ilaç, për ndonjë vizitë halal, për ndonjë udhtim në Mekë, Çabe, vizitën e farefisit, ndonjë iftar, do të thotë më larg dikon për apo për ndonjë nevojë tjetër lejohet me u prish agjerimi. Natyrisht e gjithë kjo është me nevojë. Andaj nëse ndalemi dhe këto dy ajete kuranore apo këto dy pjesë të çështjes së sëmundjes dhe agjerimit apo udhtimit, do thotë ka qendra mesele apo çështje të cilat rrjedhin nga këto dy ajete kuranore apo nga këto dy fjalë brenda një ajeti kuranor. Libra ka të shkruar se sot flasim për dispozitat e agjerimit të personit të smur apo dispozitat e agjerimit të personit të cili ka dalë në udhtim. Kush konsiderohet udhtar? Sa konsiderohet të udhëtar, a lejohet më udhëtu në Ramazan, nëse minni dhe lexojni për shembull Dhahirit Ibn Hazmi dhe do të hasni edhe në disa sahabe edhe tabin, të cilët e kanë ndaluar rrepsisht udhëtimin në Ramazan. Kanë thonë nëse personin e ka për Ramazani në vendlindjen e tij, ai brenda Ramazanit nuk lejohet që me dal edhe me shku në udhëtim. Thonë, nga se e ka zonë muja i agjerimit në vendlindje, edhe e obligohet të qëndron në vendlindjen e ti, në vendin e ti, nga se Allah ja ka obligu nëse është në vendin e vetë, dhe është i shëndosh me agjeru, dhe s'lejohet e me morë ndë një hap, apo ndë një aktivitet, të si aktivitet rezikon agjerimin e ti. Andaj Allah dhe gjithë thotë, e jam e ma adudat, ka thonë, jam ditë të numrume. A, me të kap agjerimi duke qonë t'i ustarë, atërë tjetër mesela është. Ato se e kanë thonë, edhe pse shumica e dietarëve, dhe ai mendim, naturisht nuk është mendim që përkrojnë dietarë, por për përmendi vetëm si një informat të një qasjes këti lojt të disa sahabëve dhe tabinëve, që dhe tëtë se kanë preferu udhëtimin generalisht në Ramazan. Që mos me ahum, pëshien, poentën, agjerimit mujtë të bekum të Ramazanit. Dhe këtu me qëni mëne për përmendi, nga se generalisht nga përvoja, po thamë, kemi tipa tilë të cilëve ju hinë zia që në Ramazan me hecë një dunjo, vetëm me prish agjerimin, sa është udhëtar, dhe që antikurisht e Ramazan i verës. Gjdo tre dit po shkojmë marë malë në Turqi, gjdo tre dit po shkojmë marë malë në Greqi, po shkojmë marë malë filan vendin, po thamë. Në Ramazan i hizia, tjera mu jo nuk ka kështu. Në Ramazan për tonë i loja ti hizia e trektisë. Vetëm del nga vendi vetë. Edhe vetëm që ti letësot prishe agjerimit, edhe ajtë hanë edhe pinë me arsye se unë jam udhëtar. Dhe me kë njerëzit më sfolin. Ja, ti më se ki galin e njerëzve a folin, as folin. Që në pas frigën e Allahot. Se ki mu ima në atë vetë nuk dven as njëherë. Ki dunjojnë e qotë në komë. Ramazan e vitit 2019 nuk mundet me kësi prap. A Ramazan më nuk vjen. E që nuk vjen më kur. Një historin e krijesave, krijimeve të Allahut Azza wa Jall, Ramazan e vitit 2019, kur së kthehet prap? Asnjëherë. Lumëm për atë që e agjëroj, mirë për atë që e mashtroj vetën, se unë i thamë ata që bëjnë kështu kanë mashtru vetën. Kanë gjetë lehtësime fetare, të cilat i keq përdorin. Andaj në këto raste duhet këtyre njerëzve me ju thonë, jo, është një mendim që thotë hizban me udhëtu në Ramazan. Tire, para Ramazanit që ko ba një përgaditët, ti e din
sa kontenjera me madh dun para Ramazanit porosite, kur vjen Ramazani ti agjero punon punën tënde në vendindjen tënde edhe vazhdo jetën sikurse 11 muaj tjera. Megjithatë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në Ramazan ka dalë në ustime, përmendet që ka dalë në ustime, ka dalë në ustime agjërushëm dhe edhe përmendën hadithet sakta që janë në Sahihun Imam Buhariut, në Sahihun Imam Muslimit, që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam haptazi para shokëve të vet e ka prish agjërimin duke qenë udhëtar në muajin e bekum të Ramazanit, me qëllim që mua bo me dije se lejohet prishja e agjërimit, nga se disa prej sahabët do të thotë truproheshin me prishja e agjërimit, nga anganet e të kishin vështirësi. Kishin vështirësi në agjërimin e Ramazanit duke qenë udhëtar. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe në hadithin e sakt që shënohet do të thotë me një udhëtim e pa një njeri, të cilët njeri ishin mbledh njerëzit për rreth dhe i bënin ati hije. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha, çfarë është puna e këtij? Tha njëra sunna, kjo është agjërueshëm. I tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, lejse min el birri e somu fi seferi. Tha nuk është nga dëvëshmëria agjërimi në Ramazan. Agjërimi në udhëtim. Fani, agjërimi në udhëtim. Tha nuk është prej dëvëshmërisë agjërimi në udhëtim. Në udhëtim dushme e prish. Andaj djetarë kër i kam lejt të dy hadithe, kanë thonën, është prej dëvëshmërisë agjërimi në udhëtim. Për atë që mundët më agjëru të agjëra. Dhe prej dëvëshmërisë është në udhëtim. Personi që nuk mundet më agjëru, e ka trupin e dopt, që ajtë e prish agjërimin. Nga se dihet, se gjatë udhëtimit bie imuniteti, bie dhe tëtë fuqia, ka lodhështi, plokështi, dhe tëtë edhe lejo që ajtë me prish agjërimin. Jo të gjithë njerëzit e kanë një natyrë, apo një fizionomi, apo një trup. Se cëli dalon, dhe tëtë në krijim që Allahu Azza wa Jalla e ka kriju. Andaj se cëli, si pas nevojave të vete. Ai që mundet më agjëru, unë mundem më agjëru duke qënë udhëtar. Dhe prej dhe vëshmërisë është që unë më agjëru. Ai tjetëri nuk mundet më agjëru, dhe të lodhët, dhe të ai lishtohet, dorëzohet, duhet atë me fry, me mbajt, me lejse, me estërmat e poshtë, ai s'mundet më agjëru në Ramazan, duke qënë udhëtim. Lodhët. Për këtë është më mirë me prish, që mësë me bëkë si skenara, më kuptat. Duke qenë agjërushëm. Kër e pa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në atë gjendje, në atë hall, i tha, nuk është gatë vëshmëria më agjërun këtë gjendje. Prishe, udhëtarjet, lejohet. Angana tjetëra e vetë agjëreke Muhammedi sallallahu alajhi wasallam. Derisa transmetohet, njëni prej sahabëve thotë, ishe me një udhëtim me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, në mesin e gjithë sahabëve ishme agjërushëm, veç unë dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po veç pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe unë. Dy veta. Krejt sahabët tjerë kanë qenë, e kam prish agjërimin. Veç ta dy kanë agjëru. Edhe askush, derisa thonë sahabët, dilnim në udhëtim së bashku, një pjesë prej neve agjërojshim, një pjesë prej neve nuk agjërojshim. Asë na që agjërojshme, nuk i kundrështëshim ata që nuk agjërojshim, asë ata që nuk agjërojshim, nuk na kritikojshim neve pësa agjërojmë. Së që dhe si pas halët të vetë, e përcaktoj ke sa, mundët me agjëru, apo së mundët me agjëru, duke qenë naturisht në në udhëtim. Sasia se sa lejohet me drejt në udhëtim, është sipas nevojës. Dhe natyrisht, nëse rihet më gjatë në udhëtim, personi, nëse rin në një vend të caktuar, merr dispozitën e vendosit dhe duhet, sikur që namazet i fal të plota, duhet edhe agjërimin ta bën të plotë, të mos e prish pra. Andaj disa dietare kanë dalluar. Ka thonë në udhëtim dallon kur je gjatë lëvizjes dhe kur je duke qëndruar në një vend të caktuar. Shumë mesele ka vlazdi këtu, besoni që asunës po kam qef me zgjallë, ndoshta në Ramazan do të kishen më mirë me e komentu këta jetë, po do të përshpejtoj vetë edhe këtë mesele. Andaj disa djetare kanë dalu, ka thonë ka dalim personi cilë është në ustim dhe është në lëvizje, dhe personi cilë është ustar, është me një vend, ka shku për shumë në Stambol për 3 dit, për përmendi Stambolin se ma shpeshe frekuente, ka shku 3 dit Stambol qëndran, thonë, si të mërinja është më mirë më agjëru, sa e më është akomodu, du të ka morë dhëmë të hotelerike, ka me hongë, me pi, i ka kushtet më të mija, ka thonë, më mirë është më agjëru në këtë rast. Po, me gjithat, nëse
është lodhë nga udhëtimi, nëse do të thotë e ndin veten të dobët në vetar dhe ka shumë lëvizje atje brenda që janë ngarkojnë, do të thotë agjerimi janë ngarkon gjithat lëvizje e pengon, atër këtë rast i lejohet pasi që është dhe vazhdon të mbetet në dispozitën e udhëtarit.